Vazhdojmë të jemi me Bora Zemanin, një intervistë që ka nisur shumë më mbël. Folëm shumë për dashurinë, për këtë momentin shumë të bukur tuajin, tëndin edhe të Donaldit. Por flasim për të tjera dashurinë, se njeriu ka shumë dashuri në jetë. Mm-hmm. Do shohim një foto dhe një foto që ti më saktë janë dy foto në dy momente të ndryshme të jetës, e vogël edhe e madhe në prerin e babit. Si do ta babit? Je goca babit. Jam goca babit, pa tjetër. Pavarësisht se me mamin jam shumë e lidhur, me mamin duhet diskutoj gjithçka, çdo gjë sapo më ndodh diçka që dhe jam me ngarkuar emocionalisht, duhet marr patjetër mamin telefon ta diskutoj me atë çdo gjë, por babi është pika e dobët. Pse? Nuk di, ndoshta është edhe lidhja që ka vajza me babain, por babi im më duket sikur është ai njeriu më i veçantë që unë nuk e shoh dot. Nuk e kam parë tek askush tjetër që kam hasur në jetë. Është tamam heroi. Ti alarmohesh kur ndodhin gjëra të tilla me prindrit, pra momente të vështira? Patjetër. Kur ndodhin gjëra të vështira atyre, e para njëherë unë kujdesem për ta sikur të jenë ata fëmijët e mi sot, duke i ditur gjithë sakrificat që ata kanë bërë më parë për mua. Edhe shumë gjëra ndoshta edhe nuk i diskutoj fare vendimet që duhet marr për ta, po duhet të dal direkt unë edhe të jap drejtim gjërave për ta. Ta shpreh babi dashurinë? Po, shumë. Si? Mesazhet janë mesazhet më të bukura që babi më çon përpara çdo emisioni, përpara çdo dalje publike, përpara çdo gjëje të rëndësishme në jetën time. Urimi i parë dhe ndoshta urimi më i bukur vjen gjithmonë nga babi. Si të tretë? Ka shumë. Borushe, po. Me borushe e ka nisur edhe letrën që ka dërguar për ty. Borushe, shpirti dhe raja e zemrës time. Babi të uron sukseset më teshme pas Dancing with the Stars, të cilin padyshime drejtove me profesionalizmin tënd të padiskutueshëm. Duroj edhe filmat të tjerë, pas filmit Mjaftarir pesherë jo. Qofshe bardh edhe mbarë në jetë të jetëve, ashtu si që dhe emrin, të dua, suksese, të puth, fort shpirtim. Ja, këto janë ato mesazhet që jo vetëm këtu në këtë studio, por sa herë që i lexoj përpara çdo gjëje të rëndësishme në jetë, gjithmonë më emocionojnë. Dhe nga babi jam përlotur shpesh në fakt, me lotë shumë të bukura gjithmonë. Të dua shkurt. Jam kurioze, ke marrë shumë dhurata për festën? Marr dhurata, patjetër. Se ne kemi një dhurat shumë speciale për ty. Vërtet? Po, besoj se po. Shiko, është tek pema, do që ta marrësh vet apo ta marrun, ta sjellun? Okej, e marrë. Ta marri vet Bora. Të ullëm këtu? Hapë. A të kujtohet kur e vishje këtë komplet, ishin të bardha si borë dhe të kompletonin bashkë me emrin tënd. Do t'ja kalojmë si trashëgimi vajzës tënde një ditë? Besoj e kuptove. Është një kapuç. Ja ku jam. Bora, e kuptove, besoj që është një dhurat nga mami. Nga mami, pa tjetër. Mami, më bënte shumë roba kur isha e vogël edhe vetë, mi qepte vetë. Ka dhe një fustan më të e ka të patur... A, ashtu dhe... Ja. Ja, edhe një fustan një një. Pra, si ti kthejmë përgjigje mamit për pyetjen e saj, a do trashëgohen këto robat apo jo? Tek
Po, pa tjetër, nëse do të kemi, pa tjetër që po. Shqip pak në ekran, ndërkom. E dashur bora ime, jam shumë e lumtur dhe krenare për sukseset e tua në nivele që ke arritur. Jam e lumtur që ke bërë ëndrën time realitet, një ëndër për ty dhe për mua. Ëndëroja dhe dëshiroja të të shikoja në fushën e artit të suksesshme, sepse që kur ke qenë e vogël, kam vënë re të dhënat e tua për këngën, për baletin, për aktrimin, për të folurën tënde shumë të artikuluar. Dhe për këtë të kam nxitur, të kam inkurajuar, të kam mbështetur, të kam ndjekur për të ecur në këto drejtime. Ti e di që kam pasur dhe kam pasion dhe jam marrë shumë me muzikën, por profesioni im ka qenë oficere. Dhe unë gjithmonë ndëroja të të shikoja të realizuar në drejtim të artit edhe për mua. Unë të uroj suksese të tjera me ide të reja dhe e di që do të arrish sepse ti punon shumë, punon me pasion, me përkushtim, me dashuri, me seriozitet, me këmbgulje. Të uroj shëndet dhe mbarësi dhe të puthosh. E di që e pare njërë ka bërë një hap shumë të madhë që ka dalë edhe ka bërë një video se nuk pare i ka qef këto të folurat publike, po janë shumë të vërteta, gjitha ato që thotë, rrugën që kam sot e kam fillimisht prej mamit tim, ajo ka qënë këmbgulja e parë që unë të futesha në një rrugë që kishtë të bënte me artin edhe më pastaj edhe me televizionin. Të sonëm të dashurit e tu, sonëm zemrën besoj, familjen tënde, po mungojnë dy burra të rëndësishëm. Njëri është i vogël për që mburë, po... Burë është, burë edhe ai. Arburi dhe Donaldi. Po, në pamundësi për të shënë ata të dy, dikush tjetër donte që të thoshte dy fjalë si, le të themi, në thonjza si nusja e djalit të ti, duke qënë se Donaldi e konsideron atëve si një baba. Ja ta shohim. Bora të përshëndes, realisht në pak kohë me vite, pra flasim që njihemi bashk, dhe në momentin e parë perceptova si çdo kush tjetër që kjo është një vajzë e bukur, po ja ky djali që e do Donaldi, po si që janë këto marrëdhëniet, nuk mendoja asnjëherë se ti ishe një vajzë kaq e formuar, kaq me qëllime në jetë dhe në momentit që ne u rilidhëm për të realizuar filmin Peserio, natyrisht që janë fjalë të cilat e kam përcjellë edhe shokut tënd Donaldit. Sinqerisht i kam thënë që je i bekuar që ke një njeri si Bora në krah. Nuk është e lehtë të njohësh njerëz, nuk është e lehtë të dashurosh njerëz, nuk është e lehtë të vraposh pas dashurisë ta fitosh atë. Mund të vraposh të mos ta fitosh. Por dy njerëz që duhen, populli thot, jetojnë dhe majtë shkëmbit. Të uroj veç sukses dhe e shpreh përsëri që ishte një kënaqësi e madhe që në hapin e parë tuajin unë u gjenda me hapin tim. Ju përshëndes shumë. Është shumë e çuditshme në fakt se Agronin unë e kam njohur nga Çunat, nga Donaldi edhe nga Romeo, po në një kohë shumë të shkurtër, edhe aq herë sa jemi takuar me njëri tjetrin, unë gjithmonë jam ndjerë sikur e kam pjesë të familjes time në fakt. Një njëri madh kam thënë unë gjithmonë për Agronin, edhe aq më tepër për një mbështetje të jashtëzakonshme që nëna ka dhënë në projektin ton të parë, që ishte edhe për atë vetë si një emër shumë i madh me një risk shumë të madh, që të besonte në një produkt të tillë, po jo vetëm që besoi, po ka qenë një
shtyllë e jashtëzakonshme për ne. Ne të bëri një urim shumë të bukur, po meqenëse na risulli agroni tek filmi. Arbori ka qenë gjatë gjithë kohës së xhirimeve. Ka qenë po. Gjatë gjithë kohës ka qenë në xhirime, po ishte pamundur që arborin dalia në Tiranë aq gjatë sa ne do të xhironim në jugë, se ishim shumë ditë jashtë Tiranë. Se nuk të pyeta pas propozimit çfarë të tha. Pyetja e parë. Me një herë sa jemi ulur në kinema, u martuat ju domethën tha. Tani u martuat apo do ke dasëm apo quheni direkt të martuar? Do të kuptonte thjesht këto gjëra. Se dia po thua të vërtetën, unë them ta konfirmojmë se nuk i besojmë shumë Borës. Le të pyesim vet arborin, si thoni? Ha një herë. Ë? Ti je dhura. Më e bukur në jetë. Ka ardhur këtu? O do të desum për ti o jeta ime. O zrita ime ti, o dashuria ime. Po si të ka mami kejs të mirë, Bora? Po ka shumë surpriza do më bështi mua? Ka shumë? Po jetë, o dritë. Të dua. Ti e mrekullia më e madhe, Bora. Ti e. O drita ime. A ti ke mami e të. O zimre ime. Arbori, mirë se erë, ja? Di që ke sjell një pusull bashkë me lulet, apo jo? Po. Çfarë ka ajo pusulla që na e tregon? Edhe një. E ke shkruar ti mami? Po. Ti? Kështu që ta lexoj mami, ëh, si thua. Dhe ta lexosh ti apo mamën? Ti. Është për ta lexoj? Ma lexo ti, se më pëlqen më shumë me gojën tënde, me zërin tënd të bukur. Mami Bora, të dua shumë, suksese. Jeta ime. O shpirti im. Arbor, do na tregosh tani të vërtetën çfarë i the mamit pas propozimit të Donaldit? Pyetja e parë që i bëra ishte tani a jeni ju të martuar. A shef që nuk gënjej? Ta shpjegoj mami dhe më thënë. Pastaj, të të pyes dhe ti qka tjetër, në momentin që po e propozon dhe Donaldi, pse së pritë të ti poshtë në skenë? Si e mendove? Sepse jam djali. Sepse jam djali. Dhe duhet ishte aty me mamin. Po. Arbori është gjithmonë në çdo gjë të rëndësishme. Është prezent kudo. Edhe në punën time, edhe në emisionet e mia, edhe për gjithë shka që ndodhë, sa do i vogël ka qënë, unë gjithmonë i kam diskutuar që të gjë me arborin. E kuptove ti qëfar pëndodhë në ato momente? Po. Qëfar pëndodhë? Propozim. Po ti kishe emocione? Shumë. U të kite. Pra, po ne e trego pak. Dridhësha. Po dridhëshe. Po kur pa mamën aty që po dridhet edhe mami, ta pritë të përqafoj mami një qik. Po. Pra da e përqafove mami. Po. Shumë të bukura dhe këto lullet. E ka merituar o jetë. Po ndo një porosi për Donaldin, ke? Jo. Ske as një porosi. Ske as një porosi për tjetën Donaldit, ma? Jo. Jo? Ka qënë njeri i mirë. Ka qënë shumë njeri i mirë. Po për mamin ke? Jo. Jo. Ka qënë dhe mama jam e mirë. Edhe mama jam e mirë. Po ti borë, ke do një gjë për të thënë Donaldit? Nuk di. Unë duat i them gjithmonë faleminderit për çdo emocion kaq të bukur që ka sjell në jetën time dhe që është prezent në jetën time pa cënuar asgjë timën të shtrenjtë, por gjithmonë duke zbukuruar çdo gjë që kam. Ke patur dëshirë të kërcesh për shumë me mamin të Dancing with the Stars? Pak. Pak? Pak? Pse s'po ke thënë ti mua asnjëherë këtë? Do që ta bëjmë sot, me që Dancing mbaroi, ta provojmë sot, kemi një kërcim ekskluziv Arbor dhe Bora Zemani, si thua. Mirë.
Oh, sa bukur. Hajde kërcim e mamën. Hajde vita ime. Me këndën e filmit natyrisht. Unë largohem. Është për ju skena. Në më rëtullosh njërë. Këtë të mamë. Afro unë pak se nuk mund të pres. Më lërë të për të pas taj të vdes. Më lërë të mbaj sot në kratë e mi. Si këtë. Dhe mos më zgjohë në kjo të më një. Shkiti me. Nuk duha fare të aprisht të moment. Shpirtime. Oh yes. Në ma bagdore, në afruemi këtu. Ishit ka që të bukur të dy, si të mos ti. Po shikom, mami ka një konkurente shumë të fort, që ka disa pyetje. Ti e di, je vetëdijshme që ke një konkurente të fort në media, në televizion, edhe pikërisht këtu në Top Channel? Më duket. Ha, e di ti? Më duket. Më duket. Kush është mama? Pupi. Pupi? Se pupi është nëna. Jo. Pupi e temi nënës. Jo, nuk e di. Jo. Është në fushën e prezentimit gjithashtu. Prezenton një show dhe spektakël, jashtëzakonisht të rëndësishëm, një vajzë shumë e bukur. Mos është Salsano? Përshëndetje, Bora. Përshëndetje, Selu Antoki. Do t'i them di fjalë Borës. Sa herë që do jesh ti, do jem dhe unë, Bora. Sa herë që do jem unë, do jesh dhe ti. Po kam 5 pyetje për ty. A jam unë më e bukur se ti? A jam unë më e famshme se ti? A i kam unë burrin më të bukur se burri jot? A kam burrin film më të bukur se ti? Jo. E kam unë unazën, e kam unë unazën më bukur se ti? Ke thëmë për se jote, ta që i kuptova në mëndjen tërme. I bëra dhe reklam filmit. Po duha të them që... Shiko sa surprize kam për ty. Hajde shpirti. U zbra. Ku vajdi? Shiko që është. Qa për? E di ke murë, po, nuk është ke ty. Por jam Romeo. Të për... U Romeo, ti e hi, pari. Se ka trova. Të përshëndet. Peser po. Në më të nëshme e bukur se ti. Pa ti të gjitha. Të gjitha. Salsano të ka thënë peser po, jo peser jo. Si të filmi. Shumë e bukur kjo intervist. Shpreham e kam si juar shumë vërtet. E kam si juar shumë vërtet. Më duk shtu, sikur më solët gjdo një rritimin të shtrejnë këtu. Ne kam në biset që gjyshi ashtë poetesh. Pa. Gjyshi ka qënë mjek apo jo? Pa. Ka qënë mjek i njohur. Mm-hmm. Se pak e cekën po, ka qënë mjek i njohur në kohën e ti. Dhe Gjusha shkruan poezi. Mm-hmm. Dhe ajo ka dashur që ta mbyllim me një poezi të sajën. Si thua. Okay. Që titullohet... E keni zgjedhur. Dhe ti. E ka zgjedhur Gjusha, jo ne. E ka zgjedhur ajo vet. E ka zgjedhur ajo vet. Unë dhe ti, zjarë shpërthyer në rini. Unë dhe ti rrahi e zemrash, lumturi. Unë dhe ti bot pa fund, e pa kufi. Unë dhe ti vulkan ndjenjash, pas tërti. Unë dhe ti horizont në kaltërsi. Unë dhe ti fluturim në pa fundësi. Unë dhe ti mbushur ëndrash, mrekulli. Unë dhe ti dy zgalema në stuhi. Unë dhe ti spektër ylberi në qetësi. Një nga poezit e saj dedikuar Gjyshit që unë thash edhe pak më herët, ka shumë poezit dedikuar dashurisë së saj që janë vërtet aq të bukura, aq të vërteta. Faleminderit e përcjellim me një duar trupi të madhe Borën edhe natyrisht të Dalgorit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Hajde me mamën. Paçi. Bravo buskuçi. Të dush shumë dhe ta puth fort.
atë yll në ball që ke.